Gjithashtu nga sebepet e shtrimit, furnizimit, e po flasim për shkaqet dhe pasojen, apo e kemi marrë shembull të furnizimit është ajo që Kur'ani thot takwa. Takwa është me kërku furnizimit tash që takwa është tim veti. Tash këtë definicion që kom ja japon tash takwas vlen vetëm për këtë shembull. Mos u hoq atë që thon kështu. Atje ku kum thon që kështu jet. Jo këtu e ka këtë kuptim. Çka takwa kur flet njëri për furnizimin? I bjen me kërku rrezikun e vet mbrana territorit të lejuar apo. Ç'kjo është takwa? Këtu e ka vendos Allah. Vjendit e vija e shella atje një mull, apo? Po të marrë që jash vije që akoma s'ka pa të. Po shtuot, Allah po të nuk shtuot. Shtuot që ka akoma rëmna vijes atë. E kuptove? Allah Gjellera thot, wa men jet te killa, je gjallihu me khrëgja, wa jer zuk hu min hajthu, la jeh të sim. Allah thot, aj që mrena vijave kërkan funizimin. Mrena të juarës, nuk deli jashtë. Mrena vijave. Allahu Gjallahu la thot, i bën rrugdalje, Allahu Gjallahu këti njëri, i gjallu më khërëgja, i bën rrugdalje, i qelë pun, i qelë pun. Në të parane i ardhët i një vijë këtu, edhe po të ofran dikush pun, jashtë a visë. Nështë po tash, që shmelon këtë pun, apo? Allahu po të leje se këmë e thirë për ma shpinës atje, dikur një rrugë të të këmë qelë, mërë në vijës, leje, apo? Prandaj mrena vijeve, ja gjallu më khrëgja, i bërë rrugdale, o ja rëzuk hu min hajthu la jahtesib. Edhe e furnizon Allah Gjellewala, prej ka nuk ja mërë mendja, nuk ja mërë mendja fare. Wallahi qëra dhe. Një njëri i rëndon dunja, në autoritet, me ndikim, me të thonë që kështët, që si garantëse, ani bajagishe matë mi aprisha. Apo? Dikush me tonë i pasanik i madhë, miliarder, me tonë qëra. Mos dil jashtë qytetit tonë. Qytu veç puna. Veç qytu puna. Mos i gala po. Unë e tani kejtë qka ti, ta mërën që unë të kompenzajatë. A del? Zdel o lapë. Zdel. Pse veç të ka honi njëri? Mos dil, nuk mos dil. Apë. E Allah këpët, mos dil se t'japi, hamen dhe mjë. Po mirë u është i përdu, po sa zbën pa kështu. Gjithë bën, apë. Se gjithë Kur'ani është i sakt. Gjithë pa haram bën, apë. Nuk ban kur jemi dopt, nuk ban kur e kemi të dopt besimin, nuk ban kur nuk dim që kanë shkaqet, që atëm nuk ban. Ama kur dim që kanë shkaqet reale për furnizim, gjithë ban. Gjithë ban, gjithë ka bo, gjithë ka me bo, edhe gjithë din kja me atë, që shto ka me konë. Këse Allah u ka thonë, këto si në fjatë e mija, unë s'përi premtej njës dikush me ma të cakat din unë hoqë, ti thaj le këta unë e hupa këta, unë mos hajtë një të une. Se unë s'pë thamë, Allah u po thotë amë, i rëzuku min hajthu la ihtesib. Allahu po thot e furnizoj pe ka mënia sa merr hiç. Nuk po thot për shembull të furnizoj me çatlloj ose më thon të furnizoj nesër. Ja, ti as më as këmë ta marr. E ti e din këtë punë apo e ke provuar apo? Po ndoshta ke harru, kujtohu mirë se e din. Qysh të ka ardhur kare ka se ke marr mënia apo. Prandaj Allahu xhallahu po thot kjo është shkak pi shkaqe të rëndësishme. Ruaju pej kufive, mos dil jashtë apo. Çaq mos shiko për të vijave, së është interesant për të vijave. Këto vija i ka vizatuar, Allahu Gjellë Vala. Loja është interesant mrena vijave, aftën. Ja është vijave, së është ajo më pjesë. Nëse përshama ki pa dhe sot, në lojat e ndryshme, përshama në futbol, pi jashtë vijes me dhëngu, lanë gjithë, jaja, duhet piktuit, që ka interesant, aftën. E që shto të shpërblejesht, aftën, në gjithë një, që shto pa. Edhe ajë që i fitën mrena vijeve, që kjo është interesant, që së shpërblesht e ka Allah Gjallahu Ala, se pa vija e që veç me fitu. Kjo, a pastaj, pa dëshim se nuk është asë për më livdu, asë për më shpërbly, asë për me garantu shtim asë kur gjopëtën. E pa ajë ka vizatu vijat, për ty, edhe për mu, jo për te. Përndaj, respektoj vija që i ka vendosë Allah Gjallahu Ala, është shkak pishkaqeve kryesore që sillin pasojën e furnizimit, rritjes së rrezikut, edhe numerikisht, por edhe në rrafshin e përfitimit dhe vazhdimësisë së përfitimit në pafundësi aftë. Ai që fiton mbrana vijave të ndrozo, dhe ai që i respekton këto shkaqe për me fitu, fitimi i tij kur nuk del pi dorës tij aftë. Gjithmonë
edhe kur vdes, aje merë me vete, pëtëm. Thoj, njerës nuk ki mundësi me marë pasun me vete. Jo, ki mundësi, ollë, kejtë e merë me vete, pëtëm. Nëse me qëto shkache e lipëm. Pa këto shkache, kejtë e lenë qëto, pëtëm. Apo dënë me marë, apo dënë me lonë. Cëllë po ki që e hëllë? Nëse fitën njerës dhe vjeve, së ne merë. Së së më gjithë. Apo, ma dje dhe ka me denu për këtë punë. E ke fitu mrena vjeve, që shka thonë aj. Ki me dekë në varë me veti, ki me marë atëm. Më s'ki gala. S'ki me marë parët, që aje letër zvynë. Apo mërësh. Aje s'ka e veqë në dunja, se, aje zvynë. Por ki me marë shpëblimin e soj, që është ma i rëndësishëm. Dvynë matutje. Se me pare, me euro, su mblenë në ahiret atëm. Me seva mblenë atëm. Apo. Do në to ka e gjenit nuk blenë me pare. Krejt dunjan me e palas të e për të apëm, absolutisht, as me këqyrës të e apëm. Mirë po, nëse i konverton parët të dunjas në valutën e quajtur sevap, blenë qatë dush në heret apëm. Apo, një njëri që ka, përshamë më përmën njëri, shkën me një venë, caktumë, ku do koftë? A i ka para, mi po se ka valutë në që ti venë apëm. Ku do që shkën? Jo, në, së përmën si para. Së përmim kësi pora, do bu këta, po që sa pora i mund më gazu numra shumë, po di ava, se së pranot valuta, apo, du është me konvertu në valutën që e pranon, a i dhenë, e tani me valutë ty në blenë, a që shkanë që shtu në dunja, po, e në herët e të shtu apë, kejtë që ka ki, kejtë që ka ti ka e për lau, konvertaj, apo, konvertaj, këthej në valutë në quajtur, thawab, eqër, që shtu i ka thonë Allahu valutë e sahiretit, eqër, shtu i ka kthejnë ta, qka dush blenë në heret atëm? Blenë parcella, gjenetit, mundësime me pa Allah, gjellewala, me taku pejgamberin, këti tani ki mundësime. Me qka? Me valut në quajtur eqër, sevap. Përndaj, kush ta që si merë me veti? Këti merë me veti. Nëse din me i konvertu para koha, përndaj. Para se me i skadu a fati, kësaj dunjas. Se kur i skadu a fati, njërë të thotë, ja, rab, këti për t'jepe. Ti këna marë ato, ta së njepe, që shënë tujet mo. Si të dirsh pe dunjas, shënë mo tujet. I ka marë dikush masteje që umet, a i merë. A i vendosë për to tani, jo ti. Prandaj, bëm marveshe me Allah në Gjellera para se me dalë. Këndërtaj apo. Nazim kur këna me dalë, që ata sa ma heret ma mirë. Apo, e kitë garantu me vazhdimësin e pasunis edhe në heret. Prandaj, takua, sebep, për i shkaqeve që, me tu rritë furnizimi, me përfitun nga furnizimi, ma dje, kur mas më të do furnizimi, kur.